Jemi rikthyer sërish në studio pas titujve kryesor të gazetave për të folur për politikë. Qarku Vlorës ka pasur vëmendje shtuar këto 8 vite për faktin se aty ka kandiduar vetë kryeministri Edi Rama. Por sa ka ndikuar kjo dhe sa le të themi vlonjatat janë ndjerë vlerësuar apo sa të mërzitur me këtë fakt, sa më shumë i ka kërkuar llogari deputetit tyre që është kryeministri. Por për të bërë një bilanc gjithë kësaj kohe dhe për pyetur pse duhet votojmë pra vlonjatët për Partinë Socialiste, unë kam kënaqësinë të kem studio Vilma Bello, deputete e Partisë Socialiste Qarkut Vlorë, pedagoge. Faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes, faleminderit. Tani si pedagog, besoj që zgjimi mëngjes nuk e keni pasur problem. Jo, asnjëherë. Okej, okay, është një nga pyetjet që i bëjmë gjithmonë. Nga gjërat më komode që mund të bëjmë. Ju mungon mësimdhënia? Jo dhe aq, sepse ndërkohë vazhdoj. Me si pedagoge jashtë. Jashtë, okay. Po ka tjetër patjetër, sepse shpirti që t'jepet në auditorin, në përditshmërinë e auditorit është shumë. Por ka një energji tjetër edhe një motiv tjetër edhe dita e sotme. Sa ngjan salla parlamentit me një aul, një sallë? Përveç numrave që kemi në auditor, ka një ndryshim të madh në radhë parë me pozicionin që ne vendosemi, sepse nëse atje jemi të ulur me kolegë deputet në sallë, në auditore, jemi përballë studentëve, për cilët me thënë drejtën unë kam patur gjithmonë një jo vetëm mendim, por një ndjesi fort pozitive për auditoret në cilat gjendemi gjithmonë përballë studentëve. Studentët japin gjithmonë një energji tjetër, një motiv shumë të bukur. Më qemi tek pjesa e pedagogjisë, dy pyetje të fundit dhe pastaj kalojmë politika. Nxënës më zhurmë shumë parlament si pedagoge? Erion Braçe, besoj. Erion Braçe. Jo, Erionin nuk e shoh si nxënësin më të zhurmshëm, e shoh si jo Rumuja Xhi, të zhurmshëm pa që flet që Po. Se mos ka këtë kuptim. Zoti Braçe e vësoj. Po tifozi Partizani dhe Juventusit. Është shumë mirë. Erioni është mik shumë i mirë dhe është socialist shumë i mirë. Kështu që ti je i zhurmshëm në socializmin e parimeve të tua është gjëja më pozitive. Pra kush ishte më i zhurmshëm? Nuk rezervohem ta them se duket sikur mund të mbaj me hatër nëse them më të zhurmshëm për pikë. Okej, dhe një pyetje fundit me qimit tek nisem me mësimdhënien. Një koment për këtë situatë tashmë, gjithë mësimi ka kënduar online. Okej, ka deg si gjua shipe lëndë sociale që mund të bëhen online. Por ai shqetësimi që kam unë është fakti që janë lëndë si mjekësia. Që sa do me laboratorë ose me anën teknike të praktikave të tyre e vështirësojmë pak, është e vërtet kjo, por gjithsesi është zgjidhja më e mirë në situatën që jemi, kur ne e dimë shumë mirë që situata e vështira të gjithë këtij viti që nga fillimi i pandemisë dhe deri sot, duket sikur e kanë vështirësuar të përditshmen tonë, edhe marrëdhëniet tona, po flasim për auditorin, pa u përfshirë në gjërat e tjera. Duket sikur ditë pas dite më shumë më mësuam me ditë pas dite se sa u çmësuam, sepse fillimi ishte më i vështirë mendoj unë. Sepse të pranuarit fillimi ishte një gjëje që shpirti komunikimit të drejtë për drejtë ishte në auditore dhe më pas kaloi në online. Këtë e kemi një gjë shumë konkrete edhe nga vajza ime për shembull. Nëse fillimisht ishte e vështirë mësimi në online nga shtëpia, tani duket sikur është pranuar edhe. Por është e vërtetë ajo që thoni ju, që auditoret në lëndët online, auditoret online në lëndët teorike bëhen pak më të lehta edhe pak më të aksesueshme dhe më të pranueshme sesa praktiket, por gjithsesi është zgjidhja më optimale. Unë them dhe i qëndroj kësaj që unë mbas 5 vjetë do kem frikë shkoj te doktorët, sepse ky brez mjekësh do ken mangësi. Të them unë. Jo, unë mendoj që gjërat do rregullohen, do plotësohen, gjërat do rregullohen se nëse nuk mendojmë këtë gjë, atëherë nuk mund të japim asnjëherë mesazhin e dur. Dhe do ne bëjmë kthemi te politika. 8 vite janë shumë për të bërë gjëra, janë pak për të bërë gjëra të tjera. Në Vlorë janë bërë investime, vlonjatët ka një gjë që nëse kanë gjë të thonë në sy, edhe harbuçe, pra ta thonë edhe me zhargon, nuk ta përtojnë. Pse këta vlonjatë duhet votojnë prapë Partinë Socialiste për një mandat të tretë? Në fakt, ajo që u thatë që vlonjatët reagojnë dhe pak harbuçe, unë nuk jam shumë dakord. E mbaj unë përgjithësi. Sepse vlonjatët nuk reagojnë vrazhd. Vlonjatët dhe reagojnë duhur, edhe kur them duhur edhe matur, e sidomos duke ju kthyer tani asaj që ju that në fillim që
pse duhet të kërkoj Partia Socialiste një mandat të tretë. Sigurisht që ne kemi të shtothemi. Dhe në momentin që ketë shtothuash, në kohën që përball qytetarëve që të kanë besuar, ti ke gjithmonë atë që gjatë tyre 8 viteve janë bërë punë dhe janë bërë punë reale, ajsa do të thosha që qarku i Vlorës, edhe po flas më shumë ti po i referohem po themi Bashkisë Vlorë, në cilën unë edhe jam deputete, për ta konkretizuar pak më shumë edhe për të qenë edhe më konkret në atë që themi. Investimet kanë qenë kaq të mëdha sa vlonjatët janë shumë të matur për të besuar që ajo që ka nisur duhet të vazhdoj, sepse nëse në mandatin e partë qeveri socialiste, socialistët e gjetën Shqipërinë në një grop, ne të gjithë jemi të vetëdijshëm për këtë gjë, se në zgjendje ishte Shqipëria në 2013, dhe nëse mandati i parë ishte pikërisht për të arritur një nivel të plotësimit të përditshmes tonë që na mungonte shumë dhe që ishte një grop e madhe, mandati i dytë ishte një mandat i suksesshëm i reformave, sepse Partia Socialiste gjithmonë kur vjen në pushtet, ka gjithmonë atë sfidën e madhe të bërit shtet. Edhe në këtë sfidën e madhe të shtetbërjes, patjetër që reformat shtetëformuese edhe të gjitha këto gjërat që Partia Socialiste po themi merë me riskun edhe koston përveç peshës së madhe të përgjegjësisë që ka përballë zgjedhësve, nuk është e kollajt që me reformat e forta cilat Partia Socialiste ka bërë të vazhdosh të kërkosh sërish besimin e qytetarëve. Por qytetarët pikërisht për këtë, sepse duan shtetin edhe duan gjitha këto investimet, do të vazhdojnë të japin besimin Partisë Socialiste. Në Vlorë të gjitha investimet, madje një investim i jashtëzakonshëm prej 1 miliard eurosh, dhe ky investim vlonjatët nuk janë të pavetdijshëm për ta besuar, jo vetëm që e besojnë, po e dinë dhe do t'i kthejnë Partisë Socialiste atë që i ka dhënë. Nuk ka qenë asnjëherë Vlora në këtë vëmendje kur ka qenë në qeverinë e bashkë. Asnjëherë kjo gjë. Investimet, është ky debati i fundit me presidencën, është më shumë gjë financiare lidhur me rrugën e rehabilitimin Orikum Radhim dhe heqja e fondeve nga loti i tretë i rrugës Selenicës. Në fakt, unë mendoj që gjetja që presidenti ka bërë për të vënë qytetarëve një argument të tillë është më shumë vënje për ballë e dy komuniteteve edhe e dy bashkësive qytetarëve, është një diversion as pak i duhur edhe as pak i matur për të mos thënë i shëmtuar, sepse kjo nuk ka lidhje, absolutisht, madje është miratuar projekti për vazhdimin e rrugës Peshkpis Selenicë, për të bërë në standardet e duhura, sepse çdo gjë që ne kemi bërë sigurisht që ka qenë në standardet e duhura. Kjo gjithmonë, këtë duhet ta themi gjithmonë, sepse shpeshherë ne kemi qenë në investime që ka kryer Partia Demokratike, në Vlorë jo, kjo nuk ka ndodhur, por për ato që ata trumbetojnë që kanë bërë, asnjë gjë nuk ka qenë me standardin e duhur. Kjo është ajo që thash pak edhe më përpara, në këto reforma shtetëformuese që kemi bërë dhe në ato investime që kemi bërë, në standardin e arritur kjo nuk ka krahasim. Kështu që për të rikthyer asaj të presidentit nuk është absolutisht. E dura është zgjedhja më e shëmtuar që mund të ketë vënë për të vënë përballë, që mund të ketë gjetur për të vënë përballë komunitete. Investimi i shumë i nevojshëm edhe që është si një pikë shumë e fortë për ndikimin në turizëm, rruga Radhim Orikum është një kalim edhe një shfrytëzim i vijës bregdetare që do të ndikojë shumë në turizëm, duke kaluar në një rrugë tjetër, po themi kodrinore, dhe për ta shijuar atë si pikë shumë e fortë bregdetare. Ndërkohë, loti tjetër është miratuar projekti dhe do të vazhdojë rruga Peshkpis Selenicë. Zonja Bello, një pyetje që bën gjithë turistët kur vijnë, kur shikojnë atë mrekullinë e Karaburunit. Pse nuk investohet në Karaburun? Pse nuk ka një projekt për të bërë Karaburunin të aksesueshëm? Sazani, okay, dim, ka mungesën e ujit, por edhe ai mund të jetë, është kthyer një atraksion turistik. Po, është kthyer. Po, okay, dhe ka bukurinë që është ashtu siç është me ato rënoje, dhe është për mua nuk duhet prekur të jetë një vend që na kujtoj diçka. Kemi diçka. Disa pika po, të cilat na bëjnë nostalgjik edhe. Nuk kemi asgjë, kështu që më mirë ta tarojmë Sazanin si një shumë. Nuk janë asnjëherë keq që duke lidhur, po themi, nostalgjin historike me terren, ka gjithmonë një gjë pozitive. Nuk deri tani nuk kemi investime dhe unë e kuptoj jam me atë që thoni. Po është një vend që ka potencial të mrekullueshëm Karaburuni. Si zona nga Gjiri Vlorës, si zona që shikon nga ana tjetër e detit. Ka kërkuar vetë qytetarët Vlonjat, le të themi, si është mundur që nuk ka atje asgjë? Përveç disa lokaleve verore. Edhe staneve. Unë jam e sigurt që ju keni shkuar, siç kanë shkuar
plot tjerë dhe e kanë parë. Nuk është pikë e pa aksesueshme Karabruni, pavarësisht këtyre mungesë investimeve me standarde, do thoni ju. Do të shkosh nga Dete ose ti biesh te nga Paçalimani të dalësh këtu. Mirë, ajo është një rrugë pak më e keqe, kështu që megjithatë me këto anije turistike, të cilat janë shtuar, edhe kanë shkuar, kanë çuar dhe çojnë vazhdimisht, sidomos në sezonin e verë, çojnë turist. Unë besoj që në Karabrun nuk është se nuk e kanë gjetur pjesën e kënaqësisë turistike që kanë dashur për të marrë. Mungesa e këtyre investimeve të mëdha që thoni ju, po mbase pse jo në këtë moment që shfrytëzohet, njerëzit e duan pikërisht për këtë. Duan. Unë jam shumë dakord të ruhet, dhe ashtu siç është, siç është sazani që mos preket. Zoti na lënd ashtu siç është, mos vëmë dorën se kemi parë. Mirë, këtë idenë mos prekjes, që mos e kthejmë kështu si në një ide që duhet që çdo vend ta lëmë të paprekur. Pse jo, nëse projekte do të ketë projekte zhvillimore, pse jo mund të kthehen edhe në atë që ju that pak përpara që pse në Karabrun nuk gjejmë një standard më ndryshe. Nuk ka një vend ku të flesh, do të thonë. Karabrun nuk ka një vend. Sepse është afër, ndoshta edhe lëvizje turistike me këto anije turistike e bëjnë Vlorën pak më të afërt. Ju e dini që Vlora ka ndryshuar aq shumë sa e ka shumë të lehtë edhe jo vetëm aksesimin, edhe hotelerin, edhe ndryshimin e shërbimit, i cili për hir të vërtetës ka ndryshuar shumë edhe ka krijuar shumë lehtësira. Sa ndryshe është kjo fushat? Sepse tash nuk kemi parë që nuk ka më takime të mëdha. E vërtet. Për mua është kjo gjë e mirë sepse takimet e mëdha vetëm flet dikush është show. Dhe kam përshtypjen që të takimet e vogla japin më shumë mundësi për të njohur realisht me problemet e qytetarëve. Jam gabim? Kjo është e vërtet, kjo është një fushat atipike, nuk është fushat e zakonshme. E megjithatë, duke qenë se ne në komunikim të vazhdueshëm kemi qenë me njerëzit, vazhdojmë të jemi sërish njësoj, nuk ka vërtet takimet e mëdha, por takimet e vogla nuk kanë munguar. Duke ju përgjigjur, duke i zbatuar gjithmonë edhe rregullat e vendosura në kohën e pandemisë. Këtë na duhet, këtë besoj më duhet ta theksoj sepse shpesh herë na ndodh që mjaft qytetarët na thonë që edhe ne duam të mblidhemi më shumë sepse për shembull shohim një pal tjetër të cilët duke shkelur të gjitha rregullat e pandemisë mblidhen shpesh herë në një numër pafund nëpër lokale. Dhe kjo, unë këtë doja ta them edhe personalisht, sepse shpeshherë ne takohemi me njerëz, takohemi në grupe shumë të vogla, pikërisht për të qenë atë korrekcinë edhe në zbatimin e masave, jo vetëm për të ruajtur veten, por për të ruajtur edhe të tjerët, edhe për të ndërvepruar në momentin që nuk ndërveprojmë për të ndihmuar njëri tjetrin dhe shoqërinë për të ruajtur në këtë situatë vështirë, kjo sigurisht që i vështirëson gjërat. Por gjithsesi, komunikimi me njerëzit vazhdon. Ne kemi një aleancë në këto zgjedhje, aleanca është me qytetarët dhe ne kemi kohë që e tregojmë këtë gjë. Dhe aleanca jonë është vetëm e ta. Është sigurisht situatë e vështirë, sepse thash është fushat atipike, por nuk do të mungoj në asnjë moment edhe në intensifikimin e ditëve që do vinë më pas, kur fushata do të hyjë zyrtarisht në kur do të hyjë zyrtarisht në fushat, pa tjetër që këto takime do intensifikohen. Jo në numër, por se varet se si do përvijohet dhe situata dhe se çfarë do vendosi Komiteti Teknik. Zonja Bello, në gjithë qarkun e Vlorës, si pas jush, cila është zona që do doj vëmëndje më të shtuar nëse ju merë një mandatin e tretë? Nëse do e pyesin ju si deputet e asaj zone, ati qarku, cila është zonë në gjithë qarkun e Vlorës, flasë? Po, ose që nuk ka marrë aq sa duhet. Në fakt kjo është një gjë që pikërisht prandaj dhe ne e duam mandatin e tretë. Sepse nëse deri tani janë bërë shumë gjëra, në mandatin e tretë ne duam të vazhdojmë ato që kemi nisur. Dhe në mos të vazhdojmë ato që kemi nisur, jo vetëm për të parë realizimin e atyre që janë bërë, jo vetëm për të parë produktin e atyre që janë bërë, jo vetëm për punët e nisura, por edhe për punët që përfundimin e atyre që janë nisur, sepse këtu më duhet ta them që nëse këto punë të nisura nuk kanë vazhdimësi, atëherë janë të gjitha të kthyera pas. Edhe vlonjatët më shumë ti e ndjejnë fort këtë gjë, që asë një gjëje të nisur nuk mund t'i kthejmë pas, sepse nuk mund t'kthejmë pas në atë që kemi patur. Investimet e mëdha, unë nuk di nëse kam kone mjaftushme për t'i numëruar edhe për t'i renditur të gjitha investimet që janë bërë në qarkun e Vlorës. Lungomarja është ajo që t'i thënë nga gjithë? Jo, vetëm lungomarja, se duket sikur ajo na shtyr, ajo është vërtet një investim i jashtëzakonshëm, të cilën nuk e kishim. Është pikë jo vetëm atraktive, por është një pikë që ka ndikuar shumë edhe në biznes, se e dim shumë mirë se si ka qenë via bregdetare nga Skela edhe deri në ujin e ftohtë.
por kemi qendrën historike, kemi bulevardin, kemi projektin e ri që ka nisur tek sheshi i Skelës, i cili do të rijetësohet duke marrë një përmas tjetër edhe një vizion tjetër, jo vetëm ajo pikë atje, por edhe shtëpia e pavarësisë, vazhdimi i lungomarës 2, mbas që të shkon deri tek tuneli, për të mos folur pasaj për projektet e tjera, zonat në cilat ka nevojë për më shumë investim, por që ndërkohë ka nisur dhe është një sinjal shumë pozitiv që këto investime në zonat e tjera ka nisur, zhvillimi nis gjithmonë nga pjesa më aksesueshme. Dhe nëse qendra ka qenë gjithmonë e prekur, ka qenë është e prekur nga këto investime dhe janë investime të jashtëzakonshme që të gjithë i shohim edhe i jetojmë përdit, pjesa tjetër e zonave po themi më të paprekura nga investimet apo të zonave më informale ka nevojë për ndërhyrje. Në zonën ku unë jam deputete janë dy projekte të shkëlqyera, shumë të mira, që njerëzit i njohin si me termat Çole dhe Kume, janë dy projekte shumë të mira të miratuara, të cilat kanë nisur nga fondi shqiptar, nga fondi shqiptar i zhvillimit. Jo, Çole nuk mund ta të ketë më vetë konotacion negativ. Brezi ka një pjesë shumë të mirë, qytetarësh shumë të mirë, qytetarësh që jo vetëm na japin besim, po janë të mira. E kuptoj. Por duket sikur e ka marrë atë konotacion negativ, në fakt nuk është ashtu. Dhe pikërisht për hir të kësaj, edhe këto investime, të cilat janë miratuar tani dhe kanë filluar realizimin, do shohin që njerëzit do të mësohen tani më që investimet nuk do jenë më vetëm në pjesën e bulevardit, po themi, por do jenë edhe në zonat e tjera. Unë kam dy pyetje të fundit. Pyetja e sotës, çfarë do bëhet? Me zonën, çfarë do bëhet me pyllin e sodës? Sepse është një zonë e pa, dhe jo, pa shfrytzuar, është e mrekullueshme. Është e mrekullueshme dhe ndërkohë ajo ka nevojë për një vëmendje të vazhdueshme, sepse shpesh herë ka, po themi, bjerje të vlerave të saj dhe gjithmonë edhe në pushtetin lokal duhet ketë një vëmendje më të shtuar dhe hera herës se ka shumë të intensifikuar, sepse bien pem, duhet sistemuar. Por ka edhe investimet të cilat bëhen si për t'i dhënë pak më shumë jetë dhe pak më shumë fryma të që realisht e ka. Pyetja fundit, që ne ja bëjmë gjithë politikanëve në këtë studio, si do zgjohet Shqipëria në 26 prill? Si do zgjohet? Shqipëria në 26 prill do të zgjohet me një aleancë edhe më të fort me qytetarët e Shqipërisë, me Partinë Socialistë. Në mbëllë, shumë faleminderit, është kënaqësi, ju uroj punë të mbarë dhe fushat të mbarë, sepse të kemi thënë që partitë politike janë gjithkohon fushat. Faleminderit.